Viti 1953 ishte një vit vendimtar në kurbën e pushtetit të Enver Hoxhës. Menjëherë pas vdekjes së Stalinit, në kohën e pikpyetjeve të mëdha për gjithë politikën ndërkombëtare dhe veçanërisht atë brenda vendeve të bllokut lindor, lideri komunist shqiptar nxiton të përforcojë pushtetin e tij. Në Bashkimin Sovjetik, një luftë ashpër për pushtet kishte shpërthyer, duke e kulmuar me arrestimin e Lavrenti Berjas, ministri i hekur i Stalinit dhe shefi i KGB-s, si dhe pushkatimin e tij të beft po atë ditë me akuzën si tradhtar. Në Shqipëri, Hoxha hidhte paralelet e tij. A rrezikoi pushteti i tij nga sigurimi i shtetit, i cili, siç diktatori e dinte mirë, po forcoi nga dita në ditë. Ai ishte rrezik për të ekuivalenti i Berjas në Shqipëri, krau i djathtë i Enver Hoxhës, Mehmet Sheu. Një varkë ngjarjesh që lidhen me këto pyetje dhe dyshime shënohen në gjysmën e dytë të vitit 1953. Kryefjala e ngjarjeve që gëlonin në kupolën më të lartë të regjimit komunist në Shqipëri në vervjeshtën e atij viti ishin metodat e dhunshme të sigurimit të shtetit dhe përpjekjet e Hoxhës për të eliminuar numrin 2 të regjimit në Shqipëri, Mehmet Sheun. Doktor Gjon Boriçi, historian i Departamentit të Historisë Bashkëkohore në Akademinë e Studimeve Albanologjike, ka marrë në shqyrtim pikërisht këtë vit. Në analizën e tij ai zbulon për herë të parë fakte dhe dokumente nga 2 mbledhje tepër sekrete të byros politike që ishin mbajtur të fshehura për kaq vite. Mas prishjes së marrëdhënieve me Jugosllavinë dhe ekzekutimit të Koçizocës në vitin 1949, Shqipëria kishte avancuar nga statusi i nën satelitit në statun e satelitit të Bashkimit Sovjetik. Viti 1953 ishte një vit shumë i rëndësishëm, jo vetëm për komunizmin, por për mbar botën, sepse në 5 mars 1953 vdes Josif Stalini. Vdekja e Stalinit la një pikpyetje shumë të madhe në të gjithë botën komuniste, por edhe më gjerë. Kush do të ishte ai person që do zëvendësonte këtë lider gjigant të botës së komunizmit? Kandidaturat fillestare ishin 2, ish ministri i jashtëm Vjaçeslav Molotov, që ishte ministri i jashtëm në kohë, dhe shefi i shërbimit sekret Lavrenti Berja, ministri i brendshëm i Bashkimit Sovjetik, cilët zhvilluan ndërmjet tyre një luftë shumë të egër për pushtet. Koha tregoi që asnjëri as tjetri nuk ja doli mban që të bëjë i pari i vendit në Bashkimin Sovjetik. Об этом все воробьи на крышах чирикают. Askujt nuk i kishte marrë mendja që Nikita Khrushchevi, pas një dështimi spektakolar të politikës së Berjas në Gjermaninë lindore, ku do të thonë që Gjermanë lindorët ishin nga të parët që u ngritën në kushtet e vështira të jetesës në vendin e tyre, dhe Berja nuk rezultoi efikas në shtypjen e këtij rebelimi, nëse më lejoni të quaj kështu. Dhe në një mbledhje rrufe të byros politike në Bashkimin Sovjetik, ai arrestohet më 26 qershor 1953 dhe ekzekutohet brenda ditës. Gazeta zyrtare e Partisë Komuniste, Bashkimit Sovjetik, Pravda, e deklaroi vdekjen e Berës vetëm para Krishtlindjeve, 24 dhjetor, 25 dhjetor 1953. Pra vdekja e Berës u mbajt shumë e fshehtë. Sigurisht kryetarët e partive komuniste, sekretarët e parë të partive në Evropën lindore u njohën për ekzekutimin e Berjas, mante një rezolucioni një rezolute që dërgoi Partia Komuniste e Bashkimit Sovjetik në korrik të vitit 1953. Dhe këtu fillon pastaj, nëse mund ta quajmë, përplasja në leadershipin më maksimal, më të lartë të byros politike të shtetit shqiptar. Çfarë kishte ndodhur në Shqipëri gjatë këtyre muajve tensioni pas pushkatimit të Berjas në Bashkimin Sovjetik dhe në çpozita gjendej Mehmet Sheu dhe gjithë krerët e tjerë të Ministrisë së Brendshme në Shqipëri. Bashkimi Sovjetik dhe gjithë lidershipi i Bashkimit Sovjetik ishin shembulli për botën komuniste, për Evropën lindore dhe një pjesë të Evropës qendrore që kishte përqafuar këtë sistem. Në Shqipërinë e Enver Hoxhës, Bashkimi Sovjetik në çdo gjë që bënte, në çdo gjë që deklaronte, kishte mbështetjen
padiskutueshme, të patjetërsueshme të Byros Politike, të Komitetit Qendror, të Enver Hoxhës vetë, të gjithë enturazhit e tij politik. Eliminimi i berjes, i cili në rezolutën që ju dërgua partive komuniste të Evropës Lindore, konsideroi një tradhti, u eliminua tradhtari Berja. Dhe Berja ishte njeriu kyç i sistemit në Bashkimin Sovjetik, sepse drejtonte sigurimin, drejtonte shërbimin sekret, dhe donte KGB-n, një nga strukturat më të frikshme dhe më keqbërëse që ka njohur ndonjëherë historia e njerëzimit. Dhe sigurisht që eliminimi i Berjas do të sillte atë që quhet reaksion zinxhir dhe koka e parë që u rrokullis, nëse më lejoni ta quaj kështu, në Evropën Lindore ishte ajo e Wilhelm Zeiserit, ministrit të punëve të brendshme të Gjermanisë Lindore. Dhe kjo ndodhi edhe për shkak të ndryshimeve shumë të rëndësishme që do ndodhin në politikat e këtyre vendeve pas vdekjes së Stalinit. Sigurisht që do të kuptuar dhe ana tjetër që ky person ishte shumë i lidhur me Berjan. Dhe kur ra në fatkeqësi, dhe ta quajmë në thonjza shefi i tij drejt për drejt, pa diskutim që dhe varësi i tij drejt për drejt, siç ishte Zeiseri, do të binte në fatkeqësi. Dhe ky reaksion zinxhir, në mënyrë pa diskutueshme, do të prekte edhe Shqipërinë. Në prag të kësaj ngjarje, në Shqipërinë komuniste me urdhër direkt të Enver Hoxhës, po ndodhte një valë pangjashme pastrimi e të gjithë administratës shtetërore. Më 1 qershor të vitit 1953, Enver Hoxha kishte lëshuar një urdhër sekret, ku kërkonte me ngut që deri në fund të vitit të spastrohej totalisht administrata publike nga persona, siç i quante ai, të padëshirueshëm për sistemin, mbi të gjitha nga ata persona që kishin të afërm të tyre të burgosur, me cene në biografi ose të internuar. Hoxha u kishte kërkuar organeve të sigurimit të shtetit raporte të hollësishme. Vetë organet e sigurimit do të ngrinin komisionet përkatëse për të evidentuar të gjithë këto element, sipas Enver Hoxhës, armiqësor ndaj regjimit të tij dhe të pushoshin nga puna përkatëse. Por Enver Hoxha nuk do t'i lindte këto papunë, dhe siç shpreh diku në një dokument që kam, thoshte mund të bëhen çdo lloj pune tjetër të rëndomt, në magazinë, në bujqësi, në kanale, në ndërtim, edhe pse mund të kishin një status të ngritur, por në asnjë mënyrë të ishin drejtues, të ishin drejtor, të ishin administrator e tjerë. Këto spastrime në çdo sektor të jetës në vend i shërbenin Hoxhës për të shtuar kontrollin e tij që, siç duket, nuk ishte në shkallën që ai kërkonte. Sidomos Ministria e Brendshme do të vijej në fokusin e tij gjatë gjithë verës së nxehtë politike të 53-shit. Pas pushkatimit të Berjas, Enver Hoxha analizonte me kujdes duke bërë analogjitë e tij me strukturat si motra në Shqipëri. A e kishte ai nën kontroll sigurimin e shtetit? Zhvillimet e fundgushtit të 1953 kanë në themel 2 urdhëresa tepër sekrete, firmosur njëra prej Mehmet Sheut dhe tjetra prej Enver Hoxhës. Të dyja flasin për shkeljet e rënda dhe mjetet e torturës përdorur gjerësisht nga punojësit e sigurimit të shtetit. Duket se urdhëresën e parë ka nisur Mehmet Sheu e fill pas saj në të njëjtën ditë, urdhëresën e dytë e nis Enver Hoxha, duke e ripërsëritur atë edhe pas 2 javësh. Është një letër e Enver Hoxhës e datës 22 gusht, që dhe kjo është një letër shumë sekrete, e vitit 1952 gjithmonë, këtë vit kemi marrë në shqyrtim, ku u kërkon të gjithë sekretarëve të partisë të rrethave, të organizatave bazë, që të dërgonin deri në fund të shtatorit raporte të hollësishme mbi punën e njerëzve të sigurimit, të organeve të punës të brendshme. Shkak për këtë letër ishte bërë një letër e po të njëjtës ditë, të njëjtës datë, e Mehmet Sheut, i cili kërkonte sqarime mbi disa gabime, siç i quajnë ai, të punës së organeve të punëve të brendshme, të sigurimit të shtetit, mbi të burgosurit, të internuarit, edhe mbi popullsinë e lirë. Ky kishte qenë shkaku që kishte vënë në lëvizje Enver Hoxhën për të kërkuar informacion, jo më nga ministri dhe nga krahu i tij i djathtë, por informacion tjetër, nga burime të treta, të katërta, e kështu me radhë për punën e organeve të sigurimit. Dhe këtë ai kërkoi me një urgjencë të jashtëzakonshme. Dhe këtë urdhër e ripërsëriti përsëri me datë
7 shtator 1953, duke marrë dhe një shkas nga letra me Sheut mi punën e organeve të punëve të brendshme. Për herë të parë në këto shkresa sekrete flitet ka qapur sidomos për dhunën ndaj të burgosurve dhe të internuarve, por edhe për shumë shkelje të rënda ligjore të punonjësve të sigurimit. Kur vetë ministri i brendshëm i asaj kohe, numri 2 i qeverisë dhe numri 2 i partisë, deklaron shkruan e zezmit bardh që organet e sigurimit kanë abuzuar me detyrën, kanë abuzuar me të burgosurit, kanë abuzuar me të internuarit, kanë abuzuar dhe me qytetarë të thjeshtë, të lirë. Kur aty shkruan që organet, punonjësit e sigurimit e ndjejnë veten të plot fuqishëm, e ndjejnë veten mbi gjithçka, e ndjejnë veten të paprekshëm dhe mund të kenë dorë të lirë të bëjnë gjithçka, atëherë vërtet mbetesh pa fjalë. Sepse deri në atë moment nuk kishte, paktën unë nuk kam gjetur, nga fillimi i regjimit komunist të Shqipërisë deri në këtë vit, nuk kam gjetur ndonjë dokument të tillë që një ministër i brendshëm, përarsi i Mehmet Koçit Zocit, të mund të ketë shkruar një diçka të tillë. Me abuzimet, të gëshuar hapur mbi abuzimet e organeve të sigurimit. Ky material i Mehmet Sheut, që është një material shumë i gjatë, është gati 25 faqe material, pa diskutim do a ketë tronditur Enver Hoxhën. Dhe aty do ketë filluar ndjenja e tij e paranojës që mos vallë sigurimi i shtetit ka krijuar një shtet brenda shtetit, ka krijuar një strukturë paralele, sepse vetë Byroja politike e Bashkimit Sovjetik në rastin konkret, kur bëri analizën e tradhtisë në thonjza të Berjas, kishte dalë në konkluzionin që Berja përgjonte çdo antar të byros politike të Bashkimit Sovjetik dhe jo vetëm ata. Dhe kur përgjonte ata, imagjinoni se ç'ndodhte me pjesën tjetër. Kur përgjoshin ata që ishin më të fuqishmit, më të mbrojtërit, më të padiskutueshmit, po me pjesën tjetër çfarë ndodhte. Dhe ai ishte krijuar që quhet strukturë paralele, shtet brenda shtetit. Dhe këtu fillon përsëri dyshimi, krimbi që bren qetësinë e Enver Hoxhës ndaj pushtetit të tij. Dhe këtu lind ajo pyetja e famshme. A ishte kërcënuar nga Mehmet Shehu pushteti Enver Hoxhës? Duket se diktatorit kjo pyetje do t'i rinte që kanë në kokë për gjatë gjithë atyre muajve të verës së 53-shit. Është e pazakon që ai, në një kohë kur mendohej që e kishte konsoliduar pushtetin e tij, sidomos pas prishjes me Jugoslavët, të kërkonte jo më nga organet e punëve të brendshme, por nga sekretarët e partive që jepnin çdo informacion se si punonin njerëzit e sigurimit. Dhe pak nga pak, ai do të hartonte planin e tij për të larguar nga rruga personin që ja rrezikonte pushtetin absolut. Enver Hoxha mendoi të eliminonte Mehmet Shehun. Por Mehmet Shehu nuk mund të eliminojë nga qindra e qindra letra që erdhën nga sekretarët e partive me raporte të panumërta mbi abuzimet e njerëzve të sigurimit. Por i duhej ta godiste Mehmet Shehun me metodën klasike të shkruarit të një letre të një antari të rëndësishëm partije, por ama që të mos ishte antari i byros politike dhe i komitetit qendror, ku ai në mënyrë të drejtë për ajo se ajo, në rastin konkret do të jetë një ai, që do të godas Mehmet Shehun duke cilësuar punën e tij si rrezik për partinë. Dhe ky person që do merrte guximin të shkruante një letër kundër Mehmet Shehut, do të ishte ish sekretari i partisë së Fierit aso kohë, Sokrat Bufi. Ky është personi që shkruajti një letër rreth 3 faqe, është 3 faqe me shkrimdore, ku akuzon Mehmet Shehun edhe si eliminues të disa shokëve të partisë, ku përmend specifikisht Tukjakovën, dhe mbas asaj se çfarë dhe madje diku aty thotë që puna Mehmet Shehut është njësoj si puna e Berjas. Ajo çfarë ndodhi me Berjan, ndodhi dhe me Mehmet Shehun. Do të bën një lidhje. Por a mund të ishte ky kuadër partie aq i guximshëm sa të bënte vetë një letër të tillë i pandikuar dhe i pa instruktuar më parë? Nuk ma merr mendja asnjëherë që Sokrat Bufi të ketë qenë aq i guximshëm sa të mund të ketë shkruar atë letër me mendjen e tij. Edhe pse të jemi realist, nuk kam gjetur një dokument, se janë disa gjëra që nuk janë bërë asnjëherë ose nuk është mbajtur asnjëherë proces verbal dhe nuk ekzistojnë nëpër arkive.
Por asnjë letër nuk është gjetur që këtë marrë instruksione nga një antar i rëndësishëm i Komitetit Qendror, po është thirrur pastaj në Komitetin Qendror, a Manush Miftiu, i është bërë një mbledhje vetëm për vetëm me Manushin rreth 3 orë, por pasi kishte shkruar këtë letër. Se çfarë ka ndodhur më përpara, unë nuk kam informacion. Ose të paktën arkivat nuk e tregojnë, ose unë nuk e kam gjetur. Një letër e tillë në këto rrethana do të ishte një armë shumë e fortë në dorën e Enver Hoxhës, sidomos pas këmbguljes së Mehmet Sheut që Sokrat Bufi të përjashtohej nga partia e pastaj të arrestohej e të dënohej. Në këto kushte, më 28 dhe 29 shtator 1953, Enver Hoxha thërret një mbledhje të jashtëzakonshme sekrete të byros politike, e cila nuk është bërë asnjëherë e njohur për publikun deri më sot. Në këtë mbledhje, Enver Hoxha marrë një fjalë tepër të gjatë, ku sipas tij analizohen gabimet të Mehmet Sheut dhe të dikasterit që ai drejtonte, dhe kërkonte nga Mehmet Sheut të sqaronte se pse ai vetë kishte vepruar në kundërshtim me frymën e partisë, dhe pse organet e sigurimit të cilët ai do t'i merrte në shqyrtim në një mbledhje të mëvonshme, kishin abuzuar me detyrën. Përpara se të ndodhte mbledhja, kanë qenë 2 javë flakë zjarr në marrëdhënien mes Enver Hoxhës dhe Mehmet Sheut. Mehmet Sheu, duke ndier rrezikun sepse e dinte shumë mirë se çfarë do të thoshte të zbriste nga detyra, të largohej nga Komiteti Qendror, e të tjera, sepse kishte raste sa dorë kur dhe vetë kishte qenë pjesëmarrës në eliminimin jo pak shokëve të partisë, gjatë luftës dhe pasaj, e dinte shumë mirë që pa një mbështetje të fuqishme ndërkombëtare, nuk do t'ja dilte asnjëherë mban në përballjen tim me Enver Hoxhën. Në byron politike nuk do të guxonte askush që ta mbronte ose të dilte në krah. Sepse ai nuk kishte shkelur atë vijën e dhunës së partisë ndaj armiqve të popullit e tjerë. Thjesht Enver Hoxha ndjente frikën e një rivali dhe donte ta godiste, siç e mendon ai këtë rival. Dhe shansin e kishte ndodhur goditja e Berës në Bashkimin Sovjetik, do goditej në rastin konkret edhe Mehmet Sheu. Në 10 shtator 1953, Mehmet Sheu ka bërë një lëvizje shumë të zgjuar. Ka shkuar dhe ka kërkuar ndihmë tek ambasadori sovjetik asoj kohë në Shqipëri, Levichkin. Dhe nga data 10 shtator deri më 28 shtator, fati i Mehmet Sheut vari nga vendimi që do merrte Byroja politike jo e Shqipërisë, po e Bashkimit Sovjetik dhe ajo pjesë e byros që merrej me Shqipërinë. Por që fati i Mehmet Sheut ka qenë në fjet perë. Dhe këtë e vërteton dhe Enver Hoxha kur thotë që në një drek pa takt, thotë, të shoqes Liri Belishova, para se të nisej për në Moskë për studime, Liria thot pasi kishte pirë pak, e kishte shfrenuar gjuhën dhe thot, e kishte thënë shoqes fiqerit e Sanxhaktare, Sheut, shoqes së Mehmet Sheut, gruas Mehmet Sheut, që ruajini Mehmetin, se tani do dalin disa gjëra të çështjeve të punëve të brendshme. Që mos ta pësoj edhe me sepse ne as kohë nuk morëm në kohë masa për ruajtjen e Nakos, për Nakos Spiron. Kjo kishte alarmuar, kjo thënie e Liri Belishovës kishte alarmuar gruan e Mehmet Sheut, fiqeretën, sigurisht ajo nuk kishte absolutisht asnjë lloj dienie se çfarë do të ndodhte në byron politike dhe megjithëse nuk kishte dienie as Mehmet Sheut që do thërrite një mbledhje e byros politike për të analizuar punën e atij që nuk guxonte kush ta shikonte në sy, jo më të bënë një gjyq fare sigurisht, mbi gabimet e dikasterit të tij dhe ata të vet. Enver Hoxha gjithmonë e trajton gjyqin ndaj Mehmet Sheut, i drejtohet gjithmonë Mehmet Sheut pse ke deklaruar gjithmonë që partia ka humbur besimin tek ti. Dhe bën një rezume të plotë të këtyre 2 javëve, pra nga data 10 shtator deri me datën 28 shtator, se sa herë në ditë takoj me Mehmet Sheun, se si përpiqej sipas Enver Hoxhës ta ndihmonte të kthejë në rrugën e drejtë të partisë, të rikthejë edhe një herë besimin tek partia dhe tek byroja politike, tek Komiteti Qendror. Por sipas Mehmet Sheu nuk binte, thoshte që nuk kam gabuar në asnjë çast në vijën e partisë, që jam gjithmonë një bir besnik i partisë. Dhe është një moment kur
Mehmet Sheu duke si dorëzuar dhe thos, shoku Enver, je duke më vrarë me dorën tënde. Çfarë do të kishte ndodhur nëse Mehmet Sheu nuk do të gjente mbështetje të Bashkimit Sovjetik? A do t'i shpëtonte ai vdekjes nëse do të ishte aprovuar largimi i tij nga detyra si ministër i punëve të brendshme dhe shefi i Sigurimit, si dhe nga antari i Komitetit Qendror dhe i Byros Politike, duke pasuar kështu të njëjtin fat me Koçi Xoxhen? Mehmet Sheu kishte pati fatin që marrëdhëniet me Bashkimin Sovjetik ishin shumë solide, shumë sigurta. Dhe ky është fakti që e shpëtoi Mehmet Sheun. Edhe vetën Enver Hoxha e thot po në këtë mbledhje, është një mbledhje stërgjatë, ka zgjatur 48 orë. Vetëm me pushime të shkurtra. Dhe thot, shoku Mehmet tha, shkoi te shoku Levitshkin dhe bëri shumë mirë, tha, puni e pyes shokun Mehmet pse nuk foli një herë me mua para se të shkonte tek shoku Levitshkin. Mehmet Sheu nga kjo mbledhje e stërgjatë si datar 2 ditore, 28 dhe 29, doli pa lagur. Madje ju konsolidua opozita. E që vërtet është kjo sa që në fund të mbledhjes Byroja Politike vendosi që t'i jepte Enver Hoxhës disa ditë pushim nga leja vjetore me që nuk e kishte bërë dhe në vend të tij për çdo gjë do të firmoste Mehmet Sheu. Pas autokritikës që bëri mbledhje që pranoi gabimin, faleminderit shokut Enver që u ktheva në rrugën e drejtë, etj. Dhe Enver Hoxha e pranon që ftoja ime dhe Mehmetit në këto 2 muaj ka ndodhur pikërisht pas arrjes së rezolucionit nga ana Bashkimit Sovjetik mbi tradhtinë e Berjas. Mehmeti thotë dikur, nuk e tha këtë, po e them unë, thotë. Pas mbledhjes sekrete të Byros Politike, Enver Hoxha i kërkoi Mehmet Sheut që të bënte një raport të detajuar për punën dhe gabimet e organeve të sigurimit të shtetit. Sheu e përgatiti këtë raport, i cili është në të vërtetë një skaner i veprimtarisë së dhunshme të sigurimit të shtetit nga viti 1948 deri në vitin 1953. Është gati 40 ca faqe. Është mbi gabimet, ato në fakt nuk janë gabime, ato janë krime. Po fjalën krim Mehmet Sheu nuk e përdor asnjëherë në ato qindra raste që jep të abuzimeve të tmerrshme të organeve të sigurimit të shtetit me popullin shqiptar. Dëburgosët të internuar qoftë qytetarë të lirë. Po ta lexoni atë dokument, atë raport, është vërtet i trisht. Ky dokument ky raport mandatën 22 tetor, një muaj, pra gati mas kësaj mbledhje të famshme, 22 tetor 1953. Ku Mehmet Sheu jep vërtet, siç e thash pak më lart, gati gjithçka. Domthonë Mehmet Sheu po ta lexoni atë e kryqëzon shërbimin sekret shqiptar, sigurimin e shtetit, që e drejtonte vet. Mehmet Sheu varros punën e tij. Janë me dhjetra fakte që ne sigurisht për efekt kohe nuk mund të themi dot, të abuzimeve të tmerrshme në kampet e internimit, burgje. Në këtë raport, Mehmet Sheu shkruan se pushteti që ndjenin punonjësit e sigurimit të shtetit ishte i jashtëzakonshëm. Madje edhe kur ju ofrohej ngritje në detyrë në dikastere të tjera, nuk pranonin të largoheshin nga sigurimi i shtetit prej privilegjeve dhe paprekshmërisë që gëzonin. Refuzojnë të largohen nga sigurimi, e quajnë ngritjen në detyrë në dikaster tjetër dhe largimin nga sigurimi sikur të ishte fundi i botës për ta, shkruan Sheu. Dhe këto ishin fjalë që dëshironte veten Enver Hoxha të dëgjonte, dhe të shihte të shkruara nga vet krau i tij i djathtë, nga vet personi që e kishte vënë, që e kishte emëruar për drejtuar armën më të dashur dhe më të fuqishme, siç e quante ai vet, sigurimin e shtetit, armën më të dashur të partisë. Ty Mehmet Sheu tregon hapur dhe më lejoni të citoj një pasazh, se është i gjatë për sa i përket njerëzve që Mehmet Sheu përmend me emër, që ishin top level, është niveli më i lartë i ministrisë, domos ministrat e tij, të cilët kishin dhënë autorizime për të përdorur dhunën dhe torturën në burgje. Më lejoni ta citoj. Një pjesë nga raporti. Torturat, thot Mehmet Sheu, janë përdorur në rreth të parë
nga vetë kryetarët e degëve të punëve të brendshme në rrethe dhe nga shok kryesor të Ministrisë të punëve të brendshme, si Delo Balili, Misto Blaci, Vesel Ahmeti e të tjerë. Nga raportet e komitetet të partisë del se shpesh herë kanë qenë këta shok që kanë orientuar rrethet për të përdorur tortura. Ka patur raste që këto tortura kanë shkaktuar edhe vdekje të njerëzve të ndryshëm. Përsa e përket Floririt, del se nga shoku Delo Balili u është planifikuar rretheve se sa Florit do të zbulojnë dhe ai ka dhënë kudo orientimin se për fshehje Floriri mund dhe duhet përdorur druri. Në këtë raport të veç të tjerave, Mehmet Sheu përpiqet që ta heqë nga vetja përgjegjësinë dhe t'ua hedh fajin të tjerëve. Pasi lexon këtë raport të Mehmet Sheut, ku bëhet edhe një rezume se sa abuzime ishin kryer, sa shkelje, sa dëme, sa përdhunime në burgje dhe në kampe, Enver Hoxha thërret një mbledhje tjetër urgjente të byros politike. Enver Hoxha ndjet se s'bën i detyruar të thrasë një mbledhje tjetër të byros politike urgjente kësaj radhe, me datë 2 nëntor 1953, ku thret në mënyrë të drejtë për përdhon llogari përveç anëtarëve të byros politike, pranishëm me Mehmet Sheu, dhe 3 zëvendësministrat e punëve të brendshme, Kadria Zbiun, Mjallaj Ziçishtin dhe Delo Balilin. Dhe të tre i pyet personalisht pse keni vepruar kështu. Si mund t'i përgjigjeshin këto 3 zëvendësministra, sidomos Delo Balili, me që emri i tij ishte lakuar më shumë nga Mehmet Sheu, dhe besoj se Mehmet Sheu donte të bënte një kokë turku dikë. Do të sakrifikonte dikë që të shpëtonte vetë. Ose shokët e tjerë që i kishte mëtarë, siç ishin Kadria Zbiu apo tjetri. Si mund t'i përgjigjej zëvendësministri i brendshme që ishte dhe kryetari i komisionit të dëbimit internimeve në Ministrinë e Punëve të Brendshme, ku kishte internuar qindra vetë, pafund, familje të tëra, nga 10 dhe 15 persona nga njëjta familje të internuar. Ne pranonve po tha kemi gabuar, kemi shkuar përtej tha ligjshmërisë, siç e quhen ata, ligjshmërisë revolucionare. Atëherë çfarë? Si do t'i përgjigjen kur Enver Hoxha, imagjinoni të kesh përballë Enver Hoxhën, udhëhecin e padiskutueshëm të partisë, kur të pyet, do të thotë, pse ke vepruar ti kështu? Pse ke urdhëruar të përdorur druri? Pse ke urdhëruar të përdorur tortura? Pse ke lejuar abuzimet? Dhe Enver Hoxha ja përmend gjitha. Dhe ja përmend, më lejoni të bëj një citim tjetër të kësaj çfarë kishte thënë Mehmet Sheu. Do thotë, statistika e plot, thotë, kush ishin torturat që përdoreshin më tepër. Ai thotë, shtrëngurja e durve në për presion në hetusi, deri në ke rast që thotë Enver Hoxha i është paralizuar krahu burgosit. 57 raste, qelluarje me pëllëm dhe shkelm të paraburgosëve dhe të burgosurve, 119 raste, lënje pa bukë ose tesha të paraburgosëve, 6 raste, mbajtje në këmbë në hetusi, 17 raste, arbitraritete, keqsjellje, prozvalje kundër popullit, 168 raste, shkelje të afateve ligjore për arrestime, 9 raste, moszbatim në kod vendime të gjykatave, 6 raste, mbajtje të jashtëligjshme në arrest, ndalim, 3 raste, sjellje imoraliteti që janë përdhunime, 71 raste, shpërdorim të pasurisë shtatërore, 62 raste, të tjera që nuk i përmendën janë 15 raste, dhe gjithsej kemi 406 raste të evidentuara. 406 shkelje masive të drejtave të njerëzve në kampe përqendrimi, në burgje, qytetarëve thjesht. Dhe këtu përsëri nuk u bën njëri shembull. Byroja politike nuk bën njëri shembull, as ministrin e brendshëm, as zëvendësministrat e tij. U mjaftuan me lirime nga detyra në një rast të rrallë kur kishte përdhunim, pati jo të gjithë, se varet edhe sa të mbështetur ishin ato që kishin kryer këto punë. Pati edhe arrestim të ndonjë individi antar të sigurimit të shtetit, por asgjë më shumë. Pas raportit të detajuar të Mehmet Sheut dhe pyetje e përgjigjeve me zëvendësministrat në mbledhjen e 2 nëntorit 53, ku analizoheshin qindra raste dhune, torture, shkelje të rënda ligjore dhe imoraliteti nga punonjësit dhe drejtuesit e Ministrisë së Brendshme, Enver Hoxha i kërkoi byros politike të mbajnë gjithçka sekret. Enver Hoxha këmbgul që kjo të ishte, dhe sigurisht që do bëj ashtu siç thoshte ai, sekrete. Vetëm për syt e antarëve të byros politike dhe punonjësit e nivelit më të lartë të aparatit komitetit qendror. Në popullat që bëj fjalë të bëj publike dhe të pranoheshin krimet e sigurimit të shtetit. Duke qenë se Mehmet Sheu nuk e ka përdorur në dokumentin e tij, në raportin e tij asnjëherë fjalën krim, por thonë gjithmonë gabimet e sigurimit të shtetit. Unë jam habitur kur e kam parë në
Dokumentin e datës 2 nëntor 1953, dokumentin zyrtar të aprovuar nga Byroja Politike dhe të firmosur dhe të vullosur nga Enver Hoxha, ku shkruhet e zesmit bardh: organet e sigurimit të shtetit kanë bërë faj dhe krim kundër popullit. Është diçka unike që nuk besoj se do jetë më përgjatë gjithë epokës që do ekzistojë në fuqi regjimi komunist në Shqipëri. Vendimi i Byrosë Politike është i datës 2 nëntor 1953 me numër 443 dhe është shkruar me autorizim të Byrosë Politike të Komitetit Qendror me firmë me vullë të sekretarit përgjithshëm të partisë Enver Hoxha. U thotë: organet e sigurimit të shtetit kanë shkelur ligjet revolucionare, nuk kanë bërë detyrën dhe kanë bërë faj dhe krim ndaj popullit. Sjellja shumë funksionarëve të organeve të punës brendshme gjatë procesit të jetësisë ka qenë në kundërshtim me sjelljen njerëzore për të bërë të pandehurit presion fizik që të depononte. Ishin konstatuar mjaft raste të sjelljes imorale, që janë përdhunime, ndaj grave të burgosave dhe të internuara. A kishte dieni Enver Hoxha për gjithë këto krime që ndodhin në regjimin e tij? Në Komitetin Qendror ishte një drejtori e posaçme e cila punonte vetëm për informimin e diktatorit. Çdo ditë ata shqyrtonin qindra letra e lutje që shkruanin në krye për shokun Enver. Ai lexonte çdo gjë, sidomos ato me subjekte rreth sigurimit të shtetit. Enver Hoxha e dinte që në burgje ushtrohej dhunë, se përdoreshin torturat, në burgje, në kampe internimi dhe në qelite para burgimit gjithashtu. Ai e dinte se abuzohej me detyrën pothuajse në të gjithë degët e punëve të brendshme në të gjithë Shqipërinë. Por ky ishte një moment i veçantë, të cilin diktatori kishte zgjedhur jo pa qëllim që ta shfrytëzonte. Sigurisht që i dinte. Por situata e tillë donte të eliminonte Mehmet Sheun. Mehmet Sheun në këtë moment nuk e eliminoi dot. Sepse e tha dhe mbledhje, e pash shokun Mehmet me datë 28 kur kishte takuar përsëri Leviçkinin që e takova dhe unë thot, dhe shoku Mehmet ishte atë ditë datës 28 shtator ishte shumë i çlirë, shumë i qetë dhe kishte kuptuar gabimin. Ai s'kishte kuptuar, s'kishte bërë asnjë, kishte ndjekur thjesht me besingëri vijën e dhunës së partisë. Thjesht kishte shpëtuar se Byroja Politike e Bashkimit Sovjetik kishte thënë po, është njëri besnik i vijës komunizmit dhe i marrëdhënieve tona. Mehmet Shehu s'kishte bërë asgjë nga politika dhe vija e partisë. Politika e dhunës, e represionit, e shkeljes drejtave të individit, njeriut, të keqsjelljes, të arbitraritetit, të abuzimit, asgjë ç'kishte bërë Mehmet Shehu? Kishte zbatuar prekurinë maksimale çdo vrazhdësi që kishte dhënë urdhër Enver Hoxha për eliminimin e kundërshtarëve politik ose dhe jo politik. Pas gjithë kësaj fortune politike, Mehmet Shehu doli i paprekur në fund të vitit 1953. Pozitat e tij nuk u lëkundën, madje pozicioni i tij politik pas këtyre zhvillimeve do të forcohej. Por me këto lëvizje Enver Hoxha tregoi se kontrolli absolut i përkiste atij dhe askujt tjetër. Se në 54 Enver Hoxha u ndje aq i fortë një vit më mbrapa. Sa dha dorëheqjen, u largua nga posti i kryeministit dhe kryeministi u bë Mehmet Shehu. Deri në të thënjishën që u vetvra. Ky është viti kyç për të treguar që a kishte pushtet konsoliduar Enver Hoxha apo jo. U tregua që kishte pushtet konsoliduar. Sa të kishte dhe guximin të largohej edhe nga posti i kryeministrit, i ministrit jashtëm etj. Për të marrë vetëm postin e sekretarit përgjithshëm ose siç u quajtur më vonë sekretarit parë të Partisë Punës së Shqipërisë, asgjë më shumë. Dhe madje postin e kryekomandantit të forcave të armatosura. Sa të treja niveleve. Këtu ndahet çdo lloj përpjekje, ose më mirë ta them, këtu ndahet dhe merr fund çdo lloj përpjekje për të cënuar pushtetin e Enver Hoxhës.